الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Nga jetët e surës e talak, të cilat i kemi kënduar, i kemi përmendur në dy mësimet e mëparshme, derse kundërshtimi Allahu subhanahu wa ta'ala sjell dënim të rëndë dhe të ashpër. وكاين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. شوم شتيتا كندشتوان أمر نزوت التيرة وردر نزوت ذا كندشتوان تدرغوارت اللهوت dhe vazhduan me këngulje me një mallësi në mosbindje. Allahu i mori në llogari për punët e tyre të këqija, në llogari të rrept, dhe u dha dënim të rëndë. Kështu ata vuajtën përfundimin e kufrit të tyre. Kjo që u ndodhi popujve që psuan dënimin e Allahut të lartësuar, duhet shërbej si mësim për besimtarët. Mësim të ruhemi nga kundërshtimi i urdhrave të Zotit. Të ruhemi nga kundërshtimi të dërguarit të Allahut, sepse kundërshtimi sjell dënim. Nga mësimet që dalin prej ajeteve që kam përmendur gjithashtu, është se njeriu del nga errësira në dritë me besim dhe me punë të mira. Besimi duhet jetë i bazuar në argumentet e qarta që ka sjell i dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. I bazuar në dije të saktë që del nga Kurani dhe hadithet e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç e kanë kuptuar të parët e këtij ummeti. Me besim dhe me punë të mira, njeriu del nga errësira në dritë, li yukhrijal ladina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Allahu thot, një i dërguar që u këndon ajetet e qarta të Allahut të lartësuar, yetlu alaikum ajatillahi mubejjinatin, që të nxjerrë ata të cilët kanë besuar dhe kanë bërë punë të mira, ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira, nga errësia në dritë. Yukhrijal ladhina amanu wa amilu salihati min adh-dhulumati ila an-nur. Atëherë me besim dhe me punë të mira, njeriu del nga errësia në dritë, nga errësia e kufrit, e devijimit, në dritën e imanit. Por besimi dhe punët e mira duhet bazohen në dije të saktë. Se në qoftë se nuk bazohen në dije të saktë, s'kan vlerë. Besimi dhe punët e mira sjellin të mirat e dynjës dhe të ahiretit. Në ahiret, në botën tjetër, Allahu i lartësuar ata që kanë besuar dhe kanë bërë punë të mira, ka për të çuar në xhennete, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kush beson në Allahun dhe në ditën e fundit, Allahu i lartësuar do ta çojë në xhennete, në shtëpit dhe pemët e të cilve rrjedhin lumej. Khalidin e fiha e beda, ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Atëherë besimi, imani dhe punë të mira e qojnë njeriu në xhenet. Duhet pa tjetër që besimit shoqërohet me punë të mira. Allahu subhanahu wa ta'ala gjennetin e ka premtuar për besimtarët e mirë, që
që besimin e shoqërojnë me punë të mira, që kryejnë detyrat dhe ruhen nga gjunahet. Për tjerët, për muslimanët që lënë pas dore farzet, ose kryen gjunahet më dha, nuk është premtuar hyrja në xhenet pa u paraprit dënim. Nëse do Allahu i fal. Nëse do i dënon zjarrin në xhenem, flasim për ata që vdesin në të gjeni pa bë tobe. Po edhe nëse do të hyjnë në xhenem përderisa kanë pas një farë imani, kanë me dalë prej ti me ndërmjetësimin e ndërmjetësuesve. Por amo premtimin Allahu për të hyjnë në xhenet, pa i kap dënim më përpara, e ka bërë për ata për besimtarët e mirë, për ata që besojnë dhe shoqërojnë besimin me punë të mira. Për ata që kryejnë farzët dhe ruhen nga gjunahet. Që ka përmendu Allahu i lartësuar në Kur'an, se ka njerë që nuk i kushtojnë rëndësi punës, si kushtojnë rëndësi ibadetit, ka për tyve për shemë që thotë, se besimin njeriu e ka në zemër. Fakë besimi është në zemër, shprehet me gojë, dhe gjithashtu pjesë e besimit janë dhe punët e gjymtyrëve. Nuk është e vërtetë që besimi është vetëm në zemër, siç thonë ca njerëz. Dikush thotë për shembull, unë dua Zotin. Po s'bën asnjë farë pune të mirë. Madje ka për dy që nuk tregojnë fare interesim me mësuar fenë e Allahut dhe me zbatuar ata. E këtyre njerëzve duhet ta tregojmë, duhet t'ua tregojmë. Se Allahu e ka premtuar xhenetin për ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira. Qad ahsan Allahu lahu rizqa. Allahu lartësuar, një njeriu që Allahu e çon në xhenet, i ka dhënë rizq të mirë. Furnizim të mirë. S'ka furnizim më të mirë se sa hyrja në xhenet. Ku njeriu i ka gjitha të mirat. Ka çdo gjë që kërkon. Çdo gjë që dëshiron. Çdo gjë që ja kënaq syrin dhe zemrën. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yun. Në xhenet ka çdo gjë që kërkojnë njerëzit, dëshirojnë njerëzit. Dhe çdo gjë që kënaq zemrën dhe syrin. Ka gjë që do e dëshiroj njëri unë gjenetës, s'ka për ta gjetur. Gjenet për njerëzit e mirë, Allahu lartësuar, ka përgatitur gjëra, si ka parë ndo njërë syri njëri unë, bukuri, gjëra mahnitse, kënajsi, begati, si ka parë ndo njërë syri njëri unë të të botë. S'ka dëgjuar për to ndo njërë veshë njëri unë të të botë. Dhe si ka në rëndo njërë në menje. Ka thënë Allahu në një hadith kudsi, a'adettu li ibadija s'alihin, ma la ajnun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala kalbi bashar. Kam përgatitur për robërit e mi të mirë, në gjenet, kënajsi, mirësi, begati, që si ka pa ndë njëherë syri njëriju në të botë, s'ka të gjuar për to ndë njëherë veshë njëriju në të botë, si kanë rënë ndonjë njeriu në mendje në këtë botë. Edhe pastaj Muhamedi alayhi salam ka lexuar ajetin e Kuranit: "Wa ma ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun." Asnjë nefs, asnjë njeri nuk i di. Të mirat që janë rezervuar, që janë ruajtur për ta. Xhenet. Si shpërblim i punëve të tyre, i punëve të mira. Elus Allahun na i bëjë të bishme këtë që gjuam, elus Allahun na ndihmoj të kryejmë dhe tyra, të ruhemi nga gjunahet. Kemi për atyre që besojnë dhe bëjmë punë të mira, që të fitojmë gjenetet e larta, velhamdullahi rabbil alemin.